Thellohet skandali në bashkëpunimin dhe ortakërinë financiare të kupolës së qeverisë Rilindja me firmën italiane GTS, filiali grupit mafioz Ndrangheta, i cili në Shqipëri administrohet nga Besnik Halili ose Niku, siç njihet nga përgjimet. Deri tani ky grup mafioz ka patur dhe ka akoma në Shqipëri monopolin e 95% të tenderëve të gazit mjekësor me vlerë afro 15 milionë euro në vit, dhënë nga Ugerta Manastirliu me urdhër të Ramës dhe menaxhim të Luneda Sufalit, drejtoresh në Ministrinë e Shëndetësisë dhe gruaja e Nikut, administratorit të firmës së Ndranghetas. Mirë po, një tender i realizuar nga drejtori i Kesh, Ergys Verdo, tregon se firma mafioze GTS është futur edhe në sektorin energjetik, duke i shitur Keshit një motobark me vlerë 355 milion lek me TVSH për pastrimin e Hecfjerzës. Nuk ja ka shitur ilegalisht, por me vendimin e drejtorit Ergys Verdo, duke e futur në tender. Në shkelje të ligjit për sigurinë kombëtare, mbasi jo një firmë mafioze, por asnjë biznes me pronar me precedent penal. Nuk mund të ketë akses në sektor shërbimi strategjik si që janë hecet. Pra qeveria me kryeministër që përbetohet me citate për luft kundër krimit dhe shkëputje të lidjeve me mafian, blen motobark për hecet nga grupi i mirënjohur mafioz Ndrangheta, duke treguar se kanë qenë fakt deklaratat e bozve të Ndranghetas për pazare me Ramën, Erion Velia, Enardi Veliun dhe disa ministra. Aq i urdhëruar nga lart ka qenë dhënja e tenderit për firmën GTS, sa drejtori i Kesh Ergys Verdo e ka firmosur me vlerë 20 milion lek më tepër se oferta më e ulët, madje duke mos i kërkuar origjinën, pronsin dhe certifikatën personale të motobarkës, kur ligji e detyron. Ka zëra nga shish se kjo motobark është mjet lundrimi i përdorur në trafiqe e krime të tjera në hapsirën detare shqiptare. I ankoruar prej një viti në zonën e grykderdhjes së Vjosës në Feras Mifol dhe tani po e shesim për përdorim të brendshëm në Hecfjerz ku humbet gjurmët. Mbas e nuk është e vërtet dhe kështu urojmë, por policia e shtetit duhet të bashkëpunojë me DEA-n dhe Europol, ndërsa SPAK në zbatim të detyrimit që ka, duhet të hetoj lejimin e biznesit të grupit mafioz në tender të sektorit strategjik dhe sigurisë kombëtare. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.